kad bičiam tai po, štai. Jam tu... Tai po. Kazoje visi šaučia. Prašta. Eta aš nizamur pan publika. Eta aš čik jo zemur, aide. Eta aš tai čiesi. Eta aš čik zemur, kad me po. Ne. E e kon o se kon? Me na intervisa na i sama. Jo. Peç ko gjeç, du më thëm para kamerës e kom fjallë. Jo. Po ju që nuk kam pas mundësi, nuk kam dosht. E këto apë e ki fështirë? Jo. Ok. Breti vitaminave. Elpi e në stop po gjumë sënë në njëtë. Shumë të marë gjumë me qëto. Ela ke në qasë i gjumë moshë sënë është. Na dhe ti në të fundit që qëmë. Ti s'po... Më i përë me ardhë, me qënë me në gjesë se po tutë na që po bësh nërbaz. Po na? Po. Nuk i dhja i e si tipi që, që po të nërbaz, e tani nuk po du me të pengu. Apo asha? Që të bona pak nervoz kër më prekshe. A je konti? Që e rrë Po. Pupi merë shtë cigare? Edhe ne kom do të teme me ty, ej. Ta di kom ti më shifë, që të olloj veç mu si morë shan njerë ndurë. Ha? Çako. Çako, mëre. Që pëse përën që ashtu vetë? Kësh? Drëllonë. Më këbë. Unë, seriosisht, jë mënu 3-4 herë, dhe më thonë, më shku me gjithë bisedën me to. Më duke që nuk po të hitë bisedën me të se di pëse. Ju përna e sënë se, unë, masë jashtë edhe këj Gjermanisë, edhe unë jam i Gjermanisë, edhe në dikon, dhe të në mojtë pak njoni me tjetërin edhe në. E di që shpesha që po tërhje këtë kështu, nuk po dërë me bo laf. Edhe në besoj që e pi gjithë kujnë a këtë mrana në indjenjë. E la, dhe ti, ti, x e ti i ki do të ditë qëtu 3 ditë, ti për të prënë ka njëherë. Me qka? Se ti po prime, to në kohën veç hitë se nuk, nuk më ke folë. O, pasha zotin, veç Tani po menoj për shkak tham... gjumit, të se din që 3 ditë jam mërë qutë me 4 orë gjumë nështë 5 orë. Tani dy qysh po tham qabeje. Ka dhejë në ty me bo me flejto në 2-3 ditë. Po. Oh, yeah, something's yeah, going on here. Se stila më zbo. Më zbo stila. Panderit. Se stila ti bën ti me doshurin tanë. Qashtu. Stila të bani ti me doshurin tanë e doshur. Qashtu. Okej. Okay. Oh. Vesh për shkak gjumit. Seriozisht. O Drilon. Stim sa di që nuk punjen peq atje. Drilon. Sa? Me mua? Ane, ane. Po që kjo është? Kur do me kënu një kongë për me të njëse që shkënë? A, ku më bërë ty, veç ty ku me ta kënu një kongë. Po pëse më rranë? Veç ty. Hajt. Qka me të kënu? Qka dush? Kënu ma një kongë tonën. Cëllën. Cëllën dush, qaj që të me dojnë qëtash? Asë nuk e ngu kur kong të mija? Ja po, njo, më ka ndojnë. Cëllën. E tash ti nuk e di se nuk e kam super smash? Ja, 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 ja. Cëllë akon, e mom me... Pas qaja pikrish më duke që e ke bo, që më ke full për qatë bashkëpunim, që e ke bo me ato. Me ato kam ndërë edhe... Po. E mirë është e kam, po? Po, e mirë është. E tash ti që kjo që ko me dojnë qëtash? Kur ko, a ka dojnë, a kur ko me dojnë? Në parën. Pas ka ku? Jo, nuk ka ku, që ta shë dhe